Të dashur republikan, brenda dhe jashtë Kosovës. A keni ndëgju ndonjëherë për efektin e multiplikatorit të paras në ekonomi? Për ta shpjeguar sa më thjesht, efekti i multiplikatorit të paras funksionon kështu. Ne, si konsumator, blejmë produktet e prodhura nga firma tona. Firmat paguajnë punëtorët dhe tatimet, si dhe investojnë më shumë në fuqi të ri punëtore. Fuqia e ri punëtore nënkupton konsum më i madh i produkteve të tyre, e që i bie fitim më i madh për ta. Fitimi më i madh sjell përsëri investime të reja, rritje të pagave për punëtor, vende të reja të punës e kështu me radhë. Andaj, sa më shumë që parja e fituar nga ne qarkullon brenda vendit ton, aq më tepër rritet ekonomia e Republikës sonë. Sa më shumë që blejmë produkte të prodhuara nga jashtë, e dobësojmë fuqinë blerjes së të parasun dhe me këtë humb efekti multiplikatorit të saj. Atëherë, pse me i konsumu pijet e prodhuara jashtë Kosovës, ku lëngjet nga frutat e gjilanit po e dominojnë edhe tregun ndërkombëtar? E ku mos me shoqëru qajen me çipsat e patateve, të vushtrës dhe të mitrovicës? Po ku kabre me rushin dhe me verë në rauvecit? Edhe vetë turqit, ma gjepsen, prej kafës turket, prodhuar në pej. Dita e mirë shiet me mëngjes, të i pas në tavolin keksat e bluar të Prizrenit. Po, drenica lind veç trima, ama kjo trimni vjen prej produkteve të bilmetit saj. Biberi kuq i klinës djek bashkë si berisht e Kosovës. A kini dëgju që dy sheket të prodhuar në Gjakov po eksportohen me të madhe për te oqeanit Atlantik? Gjeni vetëm një palë këpuc që i afrohen cilësi së këpucëve të prodhuar në Suarek. Prishtina dhe Lapi po e furnizojnë krejt tregun e Kosovës me roba të një cilësie tepër të lartë. Kurse Ferizoj është ndrur në destinacion të produkte finale për ndërtim. Ne si të rinj po duam vende të reja pune, zotarën me të sigurt në Republikën tonë. Kjo mund të bëhet vetëm duke i blerë produktet vendore që vjen aroma Kosovë. Po, që kjo Kosova jonë, para 3 dekadave, ishte qendër industriale, e shquar për prodhimtarinë e saj. Është po ajo e njëjta si kur atëherë, vetë se tash mbretëresh me kurorën e Republikës në ballë. Potenciali është i jashtëzakonshëm. E rinia jonë është e mrekullueshme, e toka është e bekuar. Nevojitet vetëm vullnet e përkushtim më i madh, që të bëhemi patriot për çdo ditë e të konsumojmë produktet tona me zemër. Juftojmë të na bashkangjiteni.